Komisioni Europian në raportin e vetë vjeshtës parashikon se ekonomia shqiptare pritet të rritet me vetëm 3.6% në vitin 2025, duke u ngadalësuar në krahasim me pritshmëritë e këtij viti 3.8% dhe 3.9%. Në raport thuhet se për Shqipërinë pritet një ngadalësim i punësimit, pasi problem mbetet emigracioni. Punësimi u rrit në vitin 2023 dhe pritet të rritet më tej gjatë viteve 2024-2026, megjithëse me një ritëm të moderuar. Shkalla e papunësisë pritet të bjerë më tej, pavarësisht përmirësimeve të tregut të punës. Problem mbetet emigracioni. Rezultatet paraprake të popullsisë në 2023-shin dhe regjistrimi i banesave i publikuar në qeshor të këtij viti tregoi se popullsia e Shqipërisë ra nga 2.8 milionë në 2011 në 2.4 milionë në 2023-shin, një rënje për 14%, duke zvogëluar popullsinë në moshë pune. Komisioni parashikon se rreziqet për ekonominë mbeten të larta, të lidhura me luajtshmërinë e kursit të këmbimit, rritjen e mungesës së fuqisë punëtore të kualifikuar dhe një rishfaqje të mundshme të presioneve inflacioniste.